përderisa kapacitetet e brendshme janë shumë të rëndësishme, partneritetet strategjike, siç janë ato me SBO-n, janë po aq të rëndësishme. E përmendet pra çështjen e shembujve që morët pra që përpara është për hir të sigurisë kombëtare dhe janë bërë koalicionin tëmit të dhëmshme që u kanë kushtuar partive me vot. Dhe thënë që vetëvendosja pra s'po e bën këtë, sepse është e vetme, qeverisë e vetme. Ai bie kjo pra që vetëvendosja aktualisht është duke rrezikuar sigurinë kombëtare? Sipas jush? Qasja e kryeministrit aktualisht është duke rrezikuar sigurinë kombëtare, sepse është duke luhat partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çka i thuhet aty që rrezikon sigurinë kombëtare? Po tash, kjo i mbetet publikut, ne jemi demokraci. Unë s'po e them. Ne jemi demokraci. Kosova është demokraci. Dhe në demokraci, qytetarët e zgjedhin kush është kryeministri i tyre. Arsyeja pse sot vendosa me dhonë shumë sqarime edhe për kontekstin është që me informu sa ma mirë qytetarët, për kontekstin dhe qka është duke ndodhë, sepse ata nuk guxojnë me gjyku qka po ndodhë, edhe nëse janë votues të vetëvendosjes, nuk guxojnë me gjyku vetëm si vetëvendosja. Ai është kryeministri i gjithë vendit dhe i gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës dhe e ka përgjithësi që ta mbroj vendin edhe nëse dëmtohet karriera e tij politike, edhe nëse dëmtohet partia e tij. Dhe këto e kanë bo burshtetasit historikisht, ata që kanë qenë me të vërtet burshtetas apo edhe gra që kanë qenë në pozicion. Doshta me morë vesh edhe një ilustrim. Për qytetarë tonë që ka shumë që jetojnë edhe në Gjermani, edhe njojnë kush është zonja Merkel, fama e saj, besoj tash, është onë në bonë botës. Qëndrimi gjatë për shtetet e tjera. Dhe nuk ka pas asë një rast të vetëm. Ku ajo, apo qëfar do burë shtetas para saj, Gjerman, ka kritiku publikisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si që ka bërku? Dhe ka rreziku marrëdhënit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Keni parasysh që Gjermania është së përfuqi në Bashkim Evropian, korrekt? Dhe jom shumë e sigur që kanë pas mos pajtime me shëbohat për qështet caktume. Pa ato mos pajtime i kanë majt diskret dhe në takimet të mbyllura. Edhe Republika Kosovës, dhe më thënë unë këmë shërby si ekspert i fushë sigurisë e mbrojtjes në disa pozicionet të ndryshme, dhe më thënë në diskutimet të mbyllura, mundësh me pas mos pajtime, mundësh me u pajtu, mundësh me shty më shumë, mundësh me dhënë propozime të ndryshme, po përderi sa është në diskrecionin e takimeve të brendshme dhe nuk e dëmton marrëdhënien me SBO-t publikisht, e gjitha është brenda normales, brenda suazave normale. Kjo që po ndodhe aktualisht, ku situata është leju më ardhë dhe një pikë, të sharoj edhe njëherë, është leju, sepse askush nuk po argumenton këtu a është Vučići dhe qeveria serbe të provume me e shkatru stabilitetin në rajon. Mirë po, përderisa qeveri tjera thash, Serbia gjithmonë ka lyp hapsir për me destabilizu qeveri